Sekretari i përgjithshëm i NATO-s Mark Rutte ka deklaruar se aleanca po shqyrton pretendimet e Izraelit se Irani tani zotron raketa të afta për të synuar kryeqytetet europiane. Të shtunën forcat mbrojtëse të Izraelit thanë se Teherani tani ka raketa të afta të arrin Londrën, Parisin ose Berlinin. Kreu i NATO-s deklaroi se aleanca nuk mund të konfirmojë pretendimet e Izraelit për momentin, por shtoi se nëse kjo është e vërtetë, atëherë justifikon veprimet e presidentit Trump. Ai shtoi se sulmi në bazën britanike po hetohet. NATO nuk mund ta konfirmojë këtë për momentin, por nëse vërtetohet, është një provë më shumë se ajo që po bën presidenti është thelbësore. Ajo që di me siguri është se ata janë shumë afër të kenë atë aftësi. Nuk e dim nëse ky është rasti me bazën e Mbretërisë së Bashkuar, Diego Garcia, ne ende po e vlerësojmë. Nëse është e vërtetë, megjithatë do të thotë që ata tashmë e kanë atë aftësi, nëse nuk është e vërtetë, ne e dim se ata janë shumë afër ta kenë atë aftësi, u shpreh shefi i NATO-s për CBS. Ndërkohë, më herët, Mark Rutte deklaroi se është absolutisht i bindur se aleanca do të jetë në gjendje të rihap ngushticën e Hormuzit. Duke folur për Fox News, Rutte u drejtua kritikave të ashpra që presidenti amerikan Donald Trump i ka bërë aleancës. Ai argumentoi se natyra sekrete e operacionit ushtarak kërkonte që vendet e NATO-s të merrnin kohë për të kalibruar përgjigjen e tyre. Aleatët dhe partnerët europianë të gjithë botën i kanë shfrytzuar 2 javët e fundit për të siguruar që ne të bashkohemi. Ata fillojnë të planifikojnë se çfarë mund të bëjmë së bashku si aleatë, si partnerë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, tha shefi i NATO-s. Ky i fundit e quajti gjithashtu operacionin amerikan thelbësor për shkak të kërcënimit ekzistencial nga Irani. Ndërkohë, në Tryez janë 6 kushte nga Irani për t'i dhënë fund luftës. Nuk dihet nëse presidenti amerikan do t'i konsiderojë për të nisur bisedimet e paqes. Megjithatë, Trump ka lëshuar së fundi një tjetër kërcënim për Iranin. Paqe përmes forcës, për ta thënë më butë, shprehur ai fjalë për fjalë në platformën e tij sociale Truth Social.